a mund të merret një vendim i tillë. Dibran edhe Dibran të mençur pa pyet asnjë dursak, asnjë qytetar. Pa marr asnjë mendim të tyre, asnjë pëlqim të tyre. Sikur vjen një pushtues i huaj dhe s'do të merret vesh me ta. Nga Vlora mjoftoj se ka ngritur të gjithë sheshtë e flamurit. Çfarë do bëj? Xhepat e ti e din. Se xhepat e ti, mendja ti udhëhiqet vetëm nga xhepat. Se sa do vje dhe do shpenzoj në atë shesh, as një vlonjat nuk e din. As një gjithar vlore nuk e ka parë. Çfarë bëhet me sheshin e flamurit, i cili duhet të ishte objekt diskutimesh, jo vetëm për vlonjatët, por për mbar shqiptarët. Mirë po, arroganca e tërve të ti që ka pushtuar në çdo qelizë. Ju ndigjoni atë që thotë, jam kolek, pa çka s'është nga mbreshta liberatit. Po, psikologjinë ka si të koleks, byros politike, e bën që të mos pyes njeri. Po Dibra nuk është përjashtuar nga kjo. Dibër vendos pa pyet fare banor, pa pyet qytetar, të përmbys po thuj se në tërsi tokat e saj tjelore, të zhvendos fshatrat e tëra, shkolla, kopshte, teqe, xhami, varreza, të varros historitë madhe të Dibrës, pa pyetjeri për sëri. Tani me që jemi këtu, do t'i themi e do t'u bëjë dhe një shpjegim. Ajo nuk mund ndodhë kur. Që të përmbytet Dibra nuk do mund bëhet kur. Zot, ti si e zotëri po jaj që je. Dhe duhet t'u sjaroj. Duhet t'u sjaroj, një lutëm. Në vitin 2005, në vitin 2005, Fatos Nano kishte firmosur me një kompani të madhe italiane, ndërtuesen më të madhe të hidrocentraleve në Itali, kontraten për ndërtimin e Skavic. Erdhi kompania, i them unë nuk e pranoj këtë. Nuk e pranoj për dy arsye. E para ke marrë direkt dhe pa tender unë nuk pranoj gjë. Nuk e, unë jam për gartë hapur. E dyta, në absolute nuk pranoj për mbytjen e tokave të Dibrës. Jo. Nuk pranoj. Por, italiani ishte serioz. Dhe megjithëse kish bër punë, megjithëse kish bër kontratën me kryeministrin, e vërteta është kishte shkuar edhe në parlament kontrata, për sëri me dha të drejt. Këtë drejt, tha. Jo, i thashun, nuk angazhohem unë me shpërngul fshatra. Se do bërë atë, am thonë. Dha i bërë një projekt. Bërë një projekt shumë të mirë. Pa përmbytje. Merë të drilin Skavic, e nëzirëte me tunel një pjesë të ti afër Bicaje. A ju shte projekti. Ashtë një përmbytje. Me derivacion. Ai nuk e realizoi dot për arsye të tjera. Unë nuk jam kundër ndërtimit të hidrocentraleve, po jam kundër mënyrë kategorike kundër përmbytjes fshatrave. Asnjë përmbytje. Asnjë përmbytje. Edhe një tjetër. Edhe një gjë, se duhet t'i arsytojmë gjërat. Është shumë e vërtet se diga e madhe bëhet regulatore për kaskadën e Drinit. Është shumë e vërtet
se prodhimi i energjisë bëhet më i madh. Por është e vërtetë se fatkeqësia njerëzore bëhet shumë e madhe dhe ajo s'mund të ndodhë. Edhe nuk do ndodhë. Jo. Sot jemi në kohën e energjisë solare. Jemi në kohën e energjisë së errave. Pra, ka burime të tjera. Hajde të shtojmë prodhimin me burime të tjera dhe të mos përmbysim dibërn, të mos denaturalizojmë dibërn. Ndaj dhe ai kandidati që ka prunë nga Tirana, i deleguari Edi Rama, si do me kandiduar këtu, ai të dalë njërë para jush, edhe të japë llogari për skavizët dhe projekte ti. Ose të kthehet nga kafshë.